janë degët, në degët, ka për shembull që vetëm po jep Skënderajt, që është shumë e rëndësishme, ku kanë qenë familja Demjasharit e këta, Homza ka qenë njëni për njësimtarëve të ati procesit Ledekës. Ka dështu për dy gota, nuk është përnu. E dhe përnu që ka? Në antarë kërësis Ledekës. Homez Jashari? Jashari, po. I kërësis qëndruar për kërësis Ledekës? Kërësis Degës atje. Pra ka kunguru dhe për dy vota nuk ka kalu si antarë kërësis. Nuk është problemi atë një dy votave. është problemi se që kanë folë njësë kundër ti aty. Që kanë folë? Së du me thonë që kanë folë, për unë i kom rujtë ato, i kom dëpënu në dy arkiva jashtë me shifër, sepse po dalin ato, vrahën njëzit. Ose shumë kush që në për studio këtu që dalin tri mandi kënej, kanë folë gjanat cilat nuk është vetëm ashtë. Më të spjegoj shumë vetëm edhe pak profë se tash në bone kurios, pra nëse mund është edhe pak me na formulu që e ka du me thonë. Pra ju për thoni që kur Homez Jashari ka konkuru për kryesinë e Degës. Jo ka konkuru, a i ka qenë një simtar i themelimit Degës në, që ashtu ka qenë procedurat të në Degës në Skënderaj ku ka qenë. I ka mledhë ato, ka bërë organizativë. Ka pati përsës verbal, ku njerës t'jën që kundër ti, me emën e mbi emën. Po, me emën e mbi emën. Dhe ju përdoni që me bo me dojnë ato, njerës t'jët vrohën. Unë i kom ato të rujtuna dhe i kom dupënu në dy arkiva tjerë. Jo vetëm këto, po ka dhe tjerë. Pra po flasim për personazhe aktual, aktiv, sotëshëm. Ka. Por unë ato i rujë edhe nuk du për mi qitë, sepse ka dërgova që mi ka qurë disa letra kështu, cilat jonë kështu, ka qenë me emocione, ka qenë është ta i dëshprumë për fletë, edhe për do bashkëpuntor ti për disa sena, unë krejtë, ato i kom rujtë, nuk i qesë publik në opinion se është e papërgjeshme, por në dy arkivat Gjermanis janë të rujtu në me shifra dhe me 30 vjetë a fatë, mas 30 vjetë e hapën. Këtu është ajo. Por deshta, kështu vetëm themë. Nëse kësha pasi mundon edhe pak që tu, po si ka të mundon. Po të i trebej dhe disa gjona tjera për shumull. Pse ka pas një problem, kanë folë poshtë për pjetë jo në Ledekë, tratarë, në misurë, shumë prej njëzve, që kanë qenë prej ditës parë në tartë Ledekës. Ne atë listën prej 3.000 vete që kom rezistrë në une, janë 4-5 vetë shumë të rëndësishme, 2-3 jenë që janë hagë, janë ndërë në shkrusit e 3.000 vete që janë me antarët Ledekës. Naturisht... Hashim Thaçi? Hashimi, po, Hashimi mos e aj ka qenë edhe i fërumi 3-ve kanë qenë, po ka qenë edhe Jakub Krasniqi, bilim ka qenë funksione. Jakubi ka qenë dhe i vonë, dhe i 97, dhe i 97, dhe i 98. Janë edhe dy tjerë, që janë në shkru aty. Recep Selimi? Jo, nuk është Recepi, po është Kadri Veseli, për shumë. Edhe Kadri Veseli ka qenë LDK? Bilim dikur 1200 e sa ka listën që është në shkru që janë të arë LDK-s. Kjo është ajo. Pra haqëm thua që Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, që pas kanë qenë dikur të antarë LDK-s. Po, rrimë më në pulse në... Jo, jo, është problemi, janë dokumentë ato nuk ka aty kërfar të keqe, objektivisht ajo nuk i dam tonë. Tërgonë sepse njëzit që t'i edin në nëtë kshilë kër kemi themilu Ledekën. Pra shumë thua që në thonë për Kadri Veselin, po dëgjëm për e parë, për që është në raj antari Ledekës. Në faktu që marë kur me administrim, sepse e marë në partijë, marë me politikën, në medjave, ma shumë t'jeve me propagandën kunder servis. Dëmën, Jusufi ka qenë sekretar edhe administrator, gjithmonë di ma shumë. Dëmën, dëmën, për ju, unë asë që kom ditë kush është Tajvoni, i kom pa, kër i kom përdu dhe të lista, i kom pa, ka qenë me Bajdina Laqa, me kërë, Bilma i Bajdini ka qenë kërësit e Degës për Zrenë. Për Zrenë ka qenë kërëtari forumi krenor. E di që ka qenë aty dhe... Unë me Bajdini me... Edhe atë e kom pa në të listat kësën e 3.000 vete. Ka, i lehem në jërë zakonisht interesant në të listat të 3.000 dhe që unë kujtoj se shumë pozitive që kanë qenë atë në shkruf Ledekës. Pa mërësisht më ndaj që kështu që shënë sjellë. Dhe, po flasim për një periull kër uniteti të shqiptarët ka qenë absolut. Për shemëll, nisan për të regojnë këtë kontekst unitetit. Unë një kohë jam marrë me organizimin e Degëve të Ledekës në diaspor. Bile një kohë edhe me profesor Agonin në ndirë, edhe në kemi majtë të bimë, ka pasë rrasë për shemëll prej Frajburgu deri në Hamburg, e ko majtë ka 2-3 të bimë, në cila mërë një pjesë ka me mija njërës. Në të gjitha të bimët, po thuj se në gjitha të bimët, dhe gjithmonë, na kena pasë përfasusit e LPK-së mërënda,
Dhe ata kanë përshëndet tubimet e LDK-s. Këto historit ma vonë që i kanë kriju disa njerëz, për një mendë nuk e dija pse i kanë kriju. Ata ka qenë ata kolektiv, bile. Na, seriosisht, po i thamë, na nuk kena pas konflikte strategjike. Normalisht, na konflikte kena pas edhe me Ujdin, edhe me partinë parlamentare, edhe me Unikumbin, konflikte politike për taktikat e veprimit politik. Por dilema lidhur me Republikën e Kosovës, na s'kena pas kur me LDK-n. Dhe ka shumë raste me siguri që shumë njerëz të LDK që kanë ardhur në LDK paraprakisht kanë qenë antarë të LPK-s. Më thon, dhe LDK LPK jo, po për shembull Ujdi që tash pretendohet që edhe ajo ka qenë pjesë po themi e opozitës, po, nuk mund të themi që kanë qenë e një. Pra, jo, LPK LDK Ujdi në anën tjetër. Ujdi çfarë po thallë Ujdi? Se kanë për përpjekje me thonë që edhe Ujdi ka qenë pjesë e opozitës, po themi Kosovë. Ujdi ta shpjegoj me pak fjalë se kam qenë sigurisht se është majt në zyra ku kam qenë unë shef. Është majt shoqata shkrimtarëve të Kosovës, bile unë s'kam qenë në tubim, se kom pas musafir kur shkryt tubimi, kam shku me marr rrugovin dhe kemi shku në një dorë të Neshet Nushi. Vishin musafir, tash mos po vim. Po, tash po vim. Kena shku të Neshet Nushi edhe aty ka qenë Nebojsha Popovi edhe ka qenë... Po, se unë kom qenë në Mledhja, unë kom qenë. Ky Kroati që ka shkruar librin për Kosovën. Po ai ndoli hatri tash. Nëse më ndoli hatri. Problemi është ky, Ujdi ka qenë pjesë e një iniciative e Jugoslave, të cilën e kanë udhëhecë domethënë disa kroata dhe disa ka qenë edhe Markovici aty më ndaj. Atë Markovici që ka qenë në Mbrapavi. Ndërsa këto parti që informu të në mavon, LDK-ja, Unikombi, partia parlamentare, këto s'kan pas lidhje më me proceset mrena Jugoslavisë. Dhe në qatë kuptim, veç me e saksuve dhe për gjeneratet të reja. Për shembull, në fillim ka qenë ajo lëvizja thash për që tha Jusufi për demokratizimin edhe barazinë në Kosovës. Në shtator të vitit 1991, 4 ditë na kena majtë referendumin për statusin e Kosovës, është majtë referendum, po, cilin është votu në gjdo fshatë Kosovës. Dhe pytja ka qenë, a jeni për Kosovën Republik në Federatën ose Konfederatën Jugoslavë? Kështu ka qenë pytja, se pasaj është marë si një referendum për pavarësi, fa ka qenë për Republik. Prej ati momenti, është bërë kushtetuta e Kaçanikut, që e identifikon më nëjë si Republika Kosovës, dhe në maj të 92-tës janë maj zgjedhjet parlamentare presidenciale. Pra kronologjia e ngjarjeve të regon që na në fakt mane kena shti në një shin institucionale shtendërtimin, dhe manena Rugova ka qenë president i Republikës Kosovës, parlamenti edhe pse sot majt ka qenë i Republikës Kosovës, dhe në këtë mënyrë na sot mundu me thonë që realisht, Republika Kosovës, tash për pikanteri, është shpall në vitin 1991 me referendumin, por kjo është një proces manej që ka pas romjet edhe ngritjet. Ajo që metet, bindja e me thellë është edhe në rastin e Rugovës, edhe në rastin e kriksa e lëvizje është që kjo lëvizje ka qenë një lëvizje prej fillimit për pavarësi. Herë është thonë mjërë ma eksplicite, herë ma pak, e vërteta është që lëvizja ka qenë për pavarësi, siç ka qenë realisht, për shembull edhe lëvizjet e 68-s, edhe lëvizjet e 81-shit për një Republikë të Kosovës, mbrana Jugosllavisë, sepse atëherë, por mas 89-s, mas rëmjes murit të Berlinit, dhe mas fillimit demokratizimit të Evropës, na kena pas shumë lehtë se vitin 81 ose 68, sepse ishte ajo val globale e demokratizimit, kështu që na çka kemi bë, vetëm me kemi kap çat tren. Dy gjëna janë tranzishme, përmendëm lidhjen me amerikanët, na kena pas të qarta, edhe me perëndimin, dhe e dyta, Leo, bashkëpunimi jonë ka qenë jashtëzakonshëm me elitat intelektuale të